Tha, profeti alayhis salam, kur vjen muaj i Ramazanit, gjëja parë që ndonë në makron e madhe, futihat e babul gjennah. Hapen dyrët e gjennetit. Dyrët e gjennetit, si pas transmitimeve të sakta, hapen kur njerëzit do hynë gjennet. Kur të gjykohen, edhe ato që janë më shumë me veprat mira se sa me kusure, shkojnë gjennet dhe i pari që do i hapet dera gjennetit me transmitime sakta është pejgamberi Muhammed a.s. Pastaj Ibrahimi e Merad, kollozët e mëdhej të profetisë hyjnore dhe pastaj njerëzit si pas devotshmërisë që kanë pasur në këtë botë. Dhe vetëm në ditën e parë të Ramazanit dhe gjatë muajit saj hapen dyert e gjennetit si sinjal, si shenjë, si frymëzim, si sqarim që nuk ka muaj që fut më shumë njerëz në xhenet se sa muaj në Ramazanit. Kështu ka thënë, gjëja parë, futihat e babul xhenna. Tha, hapen, fuqishëm, qartë, drejt, dyert e gjennetit për të na treguar neve që jemi akoma gjallë në tokë, që është shansi për të hyrë në xhenet. Ka thonë pastaj gjëja dytë që ndodh. Ghuliqat abwabul jahim. Tha mbyllen dyrët e xhenemit. Pra sigurisht është një shenjë që në këtë muaj të mallnueshëm ruan njerëzit e mirë nga zjarri i xhenemit. Pra kundërta asaj që tham për xhenetin.